kohët që të ketë një marshim drejt Bashkisë së Tiranës, e mëtej drejt parlamentit, tre institucione që sipas demokratëve janë korruptuara dhe po shkelin kushtetutën dhe ligjet e vendit. Ndaj do të shohim hap pas hapi se çfarë do të ndodhë gjatë protestës, pasi sipas kupolës drejtuese të Partisë Demokratike do të jetë në dorë qytetarëve për vijimin e protestës dhe formën që ajo do të marrë. Nëse qytetarët do të kërkojnë që të shpërndahen më shumë në rrugë kryesore të Tiranës dhe të qëndrojnë aty me orë të tëra, apo do të ketë ndoshta dhe hedhje molotovi ndaj godinëve të ndryshme kryesore të institucioneve. Ndërkohë Anesi, kush do ta udhëheqë protestën sot në mungesë të Zotit Berisha, i cili vjen të jetë në arrest shtëpie? Kush e udhëheq sot protestën? Ditën e sotme do të jenë disa drejtues në fakt të protestës, ku është kryesia e vogël e Partisë Demokratike, janë 4 nën kryetaret, sekretari përgjithshëm, por edhe drejtuesi i Këshillit Kombëtar, janë 6 figurat kryesore të Partisë Demokratike, të cilat do të jenë në ballë të protestës, po ashtu në krye të organizimit do të jenë edhe deputetët, ku secili prej deputetëve do të jetë krah qytetarëve nga zona që i përfaqëson, kujtojmë se sot do të vinë qytetarë nga gjithë Shqipëria dhe deputetët do të jenë në krah qytetarëve dhe dhe nga rrethet. Dakor, që ndërkohë sa i takon aleatëve, Anesi, ka një konfirmim nga ana e aleatëve të Partisë Demokratike, do të jenë sot në proteste, për shumë ne kujtojmë që një proteste fundit simbolike në mbështetje të Zotit Berisha dhe demokratëve mbahet në ditën pak javë më parë, në ditën kur ai la shtëpinë për t'u drejtuar SPAK-ut. Dhe shumë pikë pyetje u ngritën ku ishte Ilir Meta. Sot do të jetë në protestë? Ilir Meta ka treguar dhe ka deklaruar se do të jetë ditën e sotme protestë, ku gjatë javës së shkuar, ditën e premtme në një konferencë që ka pas për mediat, ka deklaruar dhe u ka bërë thirrje qytetarëve që të bashkohen në protestën e opozitës. Nga ana tjetër, zoti Noka ka pas një takim aleatët gjatë javës së shkuar, ku i ftoi ata të ishin pjesë e protestës dhe u dakordsua se të gjitha aleatët do të bashkohen në këtë tubim të organizuar dhe të thirrur nga Partia Demokratike.